so dobra ega tisë një bërek me gjiz dhe me një gotë qumësht me shumë pak përbërës pa shpenzime fare që të mbeten i të knaqur. Filloj nga puna, ka marrë 500 gram mjell, gruri, e kam zonë me një kokër vejës, 2 lukë vatë e pak kri, brumë i zakonë shumë bëreku, dhe do t'i bëj nga 4 e nga 4, me pulit që t'marojmë dhe shpejtë. Gjithmonë, bëreku, kuleqët i ngullojmë tash i në verë, se fillojnë dhe thajmë dhe nuk punohet më beta. Pra në gjithmonë me një picet të lagur i ngullojmë dhe i zbulojmë avash avash duke punohet. Është fare i thjesht edhe shumë i kam qëmë. Nuk du me bëgjona me shumë shpenzime, se po thuj se gjithë 80% këshu janë me rroga e me pensione. Dhe dikur ne i bënim shumë të lira dhe shumë të mira gatimet tona. Lillu me një seshme dhe i bërë kulet sa është plëma e dorës e hamë. Gjithmonë për ato që janë për e stasë, nuk ka asë i një, bëhet për i herë. Gjithmonë grumi duhet zënë pak me ujë të vatët, asnjëherë me ujë direkt nga qesma, se nuk e i zënë një ujë, një le si i ngurtë. Një seshte, që mos në visi, plaqe. Dhe të shtje, i lë, fillimisht kam marrë 300 gram. 100 gram kam gjak, një pako, edhe 200 gram kam vaj gjelet të zakonshëm. I kam tret bashkë, jo t'i djek, po tret në mikrovar. Edhe këtë mas, gjithmon me pregatis për bërekja. Se gjithmon bëreku do pak. Gjanë, se bëmë të shishëm. Këto që janë pa hargja, se kur janë me hargja nuk është problem. Po këto me hargja pa nëmë pak gjanë. Të të këtë dhe shije të mirë. Gjiza duhet jetë pak e mirë, e lyrshme. Unë zakonisht marë gjizë fërgese, që të mos jetë e ashtë për shumë, po tjetër me shumë i ndyrë, gjithë dele ma, gjithë ma, nëse e ndjerë bëreku më të shishëm. Katër, i shtypë që kanët, nuk kemi për të bërë shumë saltanete, se ta shti e i cënë peta, se është verë. Thank you.
700 gram gjysë, gjysë e lyrshme, faktikisht, shumë e mirë, gjysë dele, dhe i hedh 200 gram qumësht, qumësht të ftohtë. Kam marrë dhe një lukë gjelle me miell misri. I hedh gjitha këto. Dhe 2 lukë vaj ulliri për hangjën. Kjo është pak e madhe, po me lukë gjelle i bje 3-4 lukë. Po këte bëj ditë po me vaj ulliri. Kam marrë dhe 2 kokra vezë, i rrafë këto dhe i bashkër me gjysën. I hedhë pak 2 kokra kripë, se nga që i hodhën qumshin. Gjithmonë gjiza është mirë të përdoret me qumësht, jo me kosë, për arsye se gjiza vjen pak e thartë dhe e kripur, dhe kjo qumësht e bën gjithmonë shumë të shishme. Jep një ambërsi vetë gjizës, dhe përdoret gjithmonë me qumësht gjiza. Dhe duko krave dhe kaqë, ishën përdorësit. Po në kam zakon, nuk i bëj me shumë shpenzime. Jam shumë ekonomike nga këtë punë, të dali diçka shumë e mirë dhe me pak shpenzime, aty e gjithë puna e rëndicës. Të e trazoj mirë praktikisht, që për e ti në asë më gjenë. Të tja herë bërekët me. Shumë në regull, dhe i dikon. Dojmë të shtypë këto topa. Ska në gjë dhe posu shtypën të manë, gjizë është. Ta shtypë para se të bëjë të harë që he provoj pak, marë dikon. Mon harë që të provohën. Shumë në regull, nga kripa. Ta shtypë, merem me shtrimin e petëve. Këtë do t'i kam gjënë në mbulesën e bukës, të thajem pak. E të razoj dhe gjalpin që e kam përzi me vaj. Një pako në 100 gram që e kam përdojë gjalp, edhe 200 gram kam vaj. Nuk është e thënë që t'ja herë të gjithën, i bila të tupa e tupo. Nuk do ma njërë poshtë, shumë regu, është të marë petët. Filoj i lakë pak petët, me lukë. Ska të edhe si kur s'kenje furë që kune madhe, dikur ne këshu kemë punu. Me dohë, s'ka në një gjë. Andisa i landuon. Lydhe i qitë me këtë që t'ju hyvë venë më venë. Nësë i shtrova 2 trita, i hedhë nga hangja e pregatitme. Se janë me kuleqë, është duhet me kuleqë dhe do zbukë pa pjetër. A, nuk si do mos, duhet jenë shumë të përkushtume me harqë, se thajë, dhe pita është
Më e trashme, se sa në mes. Me delishi ishë në fara. Gjithmon, vegana, momone, me i lakë pa. Vazdoj me betën tjetër. Këto që hopa, këto anime që bona. E pashti, i herë pak hanët. Tani jama, e hedhëm dhe këta. Kjo ishte peta e fundit. Kam dhe një për të mburu. Ma të ashe lëjë anët, për kujdesen për anët, dhe gjithmonë për mu këto janë shumë të rëndësishme. Pra ndaj mundohem dhe bëj petën më të madhe që gjithmonë peta tjetë shumë e hollë, dhe anësore gjithmonë janë më të trasha, vetëve tivo, nuk arrim do të lojët që që lojët mesin, dhe detyrojmë i hegjë dhe i fusë meseve pastaj, dhe del bureku shumë i butë. Ta shi i kthej pak me dorë. Që të ngjisim të mos dali hargja gjatë pjekjes. Gjithmonë unë e kam zakon i kthej bureqet. Kam metodën time të vjetër. Përqen ajo metode dhe më vazhdoj. Dhe bureku përdoj se më baroj. Vim dhe pak me i njërë anët. Ja, nga 300 gram, gjusma e tasit është me i ndyrë, nuk e kam konsumo. Nuk është e thëmë që t'ja hedhër gjithë i ndyrën, duke pa e duke pa. Më përqen që t'jem pak ekonomiqare nga kjo punë, dhe të dali dhe i mirë. Ta shif në bureku në fusë në furë. Në fillim e ullë poshtë, me 200 grade vej, e ullë poshtë 10 minuta, pastaj e vej, si zakonisht që pjekim në zgarën mesatare lartë dhe poshtë një lojë. Po në fillim e ullë një. Ta fillon dhe fryet pak bureku. Dhe nëzirë ndyrën latë.
lak pak me ujë. Me ujë të këto, kërë. Që këte kanë të kushtojnë, ma. Të një e këte lana. Dhe pak e ndyr tepsis. A që hodha ujt dhe pak e ndyr ajo. Ka një pjerë në shumë. A një e fus prap në forë. E pak lejtë në pjetje, që mos më digjet nëse. Dyre ku në nëzodëm, është gati, për servirin, e ma.